Shikoj të nderuar, u kthyem sërish në studio kështu për të vazhduar pjesën e dytë të programit të mëngjesit me mysafirin në studio. Sot me mua kam kënaqësinë që është Shkurta Hodolle, e cila vitin e kaluar në tetor të vitit të kaluar është zgjedhur si ambasadore paqes për të rinjt në samitin e paqes së Evropës juglindore të mbajtur në Tiranë. Përshëndetje Shkurta. Përshëndetje Anita. Mirëse erdhat. Falenderoj shumë që pranove ftesën të shë pjesë e programit. Faleminderit shumë për juve, kënaqësia është e imja. A mund të na tregosh pak për gjithë ata që nuk e dinë se kush është Shkurta Hodolle? Unë jam nga fshati Llavashtice i përmend. Kam përfunduar studimet bachelor në Fakultetin Juridik Universitetit i Prishtinës. Tashmë jam pjesë e zyres ligjore Hodolle & Partners si bashkëpunëtore profesionale. Domethënë kam filluar praktikë një vjeçare për jurisprudencë, avokaturë. Edhe tashmë po mendoj të vazhdoj studimet edhe dikon postmaster në ndonjë vend evropian kësmet vitin arshëm. Okay. Ti e marrë në krahas studimeve dhe me punë vullnetare. Si ka qenë kjo përvoje jotja? Po, me punë vullnetare merrem që nga viti 2015. Fillimisht e kam filluar këtu në komunën e Pudijeves, kam qenë pjesë e këshillit veprimit rinor lokal këtu. Pastaj kam qenë pjesë shumë aktiviteteve tjera. Gjithashtu edhe jam pjesë e UNICEF Innovation Lab Kosova, jam trajnere e trinjeve, mentore për fuqizimin e trinjeve edhe navokimin e ideve tyre. Edhe pjesë shumë organizatave, samiteve, konferencave ndryshme, gjithashtu edhe pjesë federatës, tashmë që 4 vjetë më shumë. Edhe kështu, gjithçka ka filluar si punë vullnetare, po tashmë ka bëhu edhe si një lloj, si mund të më thon profesioni, qef se vetë është ai fillimi, ai kënaqësia që kur e sheh që po bën diçka të mirë në ndryshim komunitet, është ai ndjenja e mirë që e fillon ti, po të bashkangjitet dikush edhe e formon një grup edhe vjen diçka e mirë. Sa ka qenë e vështirë që në të njëjtën kohë edhe me studiu, po edhe me bë punë vullnetare. Sa i ka pengu studimet tua ose sa ka qenë pastaj përparësi që ti ke fitu përvojë, ke fitu njohshmëri rreth tone? Me të thënë drejtën, për mua nuk ka qenë shumë e vështirë, se ku marrë diçka që ka qenë jashtë kurrikulare. Okej, normal, studimet e mija, mësimet e këtu nuk i kum dalu asë njëherë, po e kum pas gjithmonë si pikë me shtu vetit bagaj, diçka të re, diçka të mirë, edhe ka pas ndikim te për të mirë, se përveç fakultetit, përveç studimeve që më merë, këmë njëftu edhe njerës tri, aktivitetit treja, projekte treja, sa që më kam bo, që kjo që jam, edhe më kanë ndihmu jash zakonisht shumë për gjonat e reja që i këmë bo. Tash ju vetëm, me pas ju vetëm studimet, po me pas edhe diçka tonën, për shaton që je, për idet e tua, për ndryshimet e tua, kjo është diçka shumë e mirë, kështu që nuk e kum pas problem heq. Pak e kum pas problem që mundë me thonë që jëmë kanë të nkonë lëvizje, qarkullem edhe ka qena e pak stresi, ndikimi që apo mundë me përfundu në kohë, të njëtë në kohë, po sinqerisht gjithmonë qëllimi i mirë përfundon me sukses. E përmendë që je edhe në një marrëdhënie pune tashmë, sot ka ndihmu puna vullnetare, sot është e rëndësishme puna vullnetare që njëri, ku do që të tentojnë të kyçet në një punë, të ketë përparësi ose të ketë një bagazh. Mund të më thonë që kum pas fatin që kum pas mundësin me njëherë të kyqem në atë zyrë ligjore. Edhe e drejta edhe me e mira e kësaj që ka qenë që gjatë intervjistët që kum bajt, e gjitha kanë qenë pytjet për aktivitetet edhe praktikat që kum bajt ma erët, projektet e këto. Kështu që ka qenë një plus te për shumë i madhë, se më ka bo me mësu përvoja treja, gjona treja, sa që për shambull fakulteti juridik, ti mësën vetëm gjona teorike, kurse praktika në shumë probleme gjithë. Praktika është diçka që ti mësën, edhe mësën të këthoj një fjallë e urtë të po të bo, kështu që mësën edhe që ato edhe jënë gjona që definitivisht të duhen, punën e zyres e këto edhe, jënë pa problem, jënë shumë të mira, edhe komunikimi me njerës tri, me gjona treja është jërëzë kënështë i mirë, kështu që këmë pas një beneficion të për të madhë. Ti nga të regove në fillim krejt që shka njësë kjo rrugë tem, po në kësha do është me nga të regu pak ma gjërësër që shka njësë rrugëtimi prej fillimit, prej kur ke tentu me hi, me punë vullnetare në është ta, e diri tek shpallja si ambasadore paqes për ti? Po pjese federatës, kom qenë
prej fillimit studimeve të mija. Ka qenë mund të me thonë si një familje dytë për mund gjatë studimeve që kom qenë vazhdimisht në Prishtinë. Në momentin e parë që kom pas diçka të lirë, kom pas dëshirë me shku më përkushtu me u bë pjesë e tyneve, aktiviteteve të tyneve dhe ka qenë si punë vullnetare edhe punë kontribut i imi atë. Edhe në momentin e parë që kom pa diçka që është një projekt ose një trajnim, një diçka që kam u majt, kom pas fokus gjithmonë edhe me iftu me bë bashkëpunim përbashkë. Si për shembull kom pas edhe një bashkëpunim me ta që kemi pasur shkollën Zaboletini këto, kështu që ka qenë shumë i mirë, edhe gjithmonë kjo ka qenë që në momenti që ka qenë një ide, një diçka, një projekt i përbashkët, i bashkojnë forcat edhe bëjmë edhe ka qenë shumë e mirë edhe vazhdimisht në për konferenca, në për gjithë shka që kam pas nevoj, e kanë di që jam e gatshme edhe kom qenë atë gjithmonë. Samiti e thamë që është mbajtë në Tiranë, a më nëshme nga tregu pak procesin, që ka pas kjo samit, sa shtetje kanë qenë pjesë e ti? Vitin e kalumë kom qenë pjesë e Qendrës Drejtave të Njerëzit të Universitetit Prishtinës, edhe më bashkëpunim me Qendrën Drejtave të Njerëzit edhe Federatën, jemi dakordu me pas një loj përfaqësimi studentave të Republikës Kosovës, më saksisht Universitetit Prishtinës. Edhe kërkesa aty ne ka qenë vetëm edhe të dërgojmë një numër caktum studentave edhe si loj përfaqësimi. Po në momentin që kemi bash palin, që dëshërojmë edhe studentat me kam pjesë e këti samitit, ka qenë kërkesa tjepër e madhe. Ja është zakonisht shumë, sa që na në fillim e kemi pas numri mundu me thonë 50 veta, 50 persona, 50 studenta, po aplikimi ka qenë bi 400. Edhe në momentin që kam pa që ka që interesim, edhe ka shumë vullnet të rinjeve të studentave marë me pa diçka e mire madhe që pëndodhë, që ka ndodhë për hirtë parë në Tiranë, që janë në bashku këtë shtetet, mundë me thonë të botës, kanë qenë bi 2.000 të rinjë, dhe kemë pas fatin me i dërgu këta studenta. Po na e kemë mundësu spaku 200 pejtineve, shkaku i rëthonave financiare këtu që kemi pas, edhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, edhe momentin që kam po që po delë diqka e madhe, po ka qa që interesim, ka qenë edhe ajo farë ndjenja, ajo e mirë që definitivisht është hera parë që po mërë Kosova, pjesën diqka tjilë edhe pse ju dalin faqe bardhe dhe ta përfaqësojmë. Ato në që shdojt. Sigurisht sa aty keni hasë në trinë nga gjithë bota dhe kulturat ndryshme, persona me karakterit ndryshme. Sa, qëfar përvoje ka qenë kjo aty dhe sa keni njoftu njerës të ri dhe sa në bani shoqërinë, do shta dhe sot aso i dite me ata njerës? Me të rëgu drejtën, në fillimet të para, kërë jëmë ba pjesë e federatës, ka qenë aje që më ka ftu koreane, edhe vazhdimisht jem kontakt me ta, edhe vazhdimisht jem gjithmonë me shtetet tjera që vinë mision këtë në Kosovë. Po përvoja dit ka qenë njërë zakone shumë i mirë, se eksperienca e re edhe pritja e atyneve ka qenë njërë zakone shumë i madhe, e mirë në përvoja evropiane, kështu që mundëm lirisht me falinderu kryministrin Edi Ramën, se ka qenë në kuadër të Republikës Shqipëris, ama studentët tonë e kam përjetu shumë ndryshe. Se jënë definitivisht këtu bohan trajnimet, bohan konferencë ose diçka të tjilë, po bohan për masa ma të vogla, edhe në rëthonat ndryshme. E ajo ka qenë diçka e re, me ndryshe edhe pse zgjat një avë, po për të rritë ka qenë qaj e ditë, ka qenë e shtune, edhe ka pas aktivitetet ndryshme, muzikë, kulturore, valzime, gjithashtu ka qenë pjesë edhe një garë, dërmjet të trinjeve me një idet ndryshme për fitimin e një fundi, donacion prej tyneve, ka marrë pjesë një grupë prej Kosovës, ka qenë diçka te për shumë e mirë e pa preqme, sa që edhe une jëmë kam pjesë saj, mundë me thonë, po këtë gjana që ka ndodhë edhe për mu që atë përgjë atë spontane, kështë që u dalë definitivisht mirë, së që u kam. Si ka qenë përzgjidhja për personin që do të apërfaqësën të shtetin tonë këtë samit edhe si u zgjodhe me vota apo si u zgjodhe ambasadore paqës? Po, në momentin që e kam po që samiti bashkëpunimi me qendrën edhe me tjera atë përshkon një ashtë zakonisht mirë, interesimi shumë i madhë, unë si përfaqësuse, si bashkëpunuse, ndërmjetësuse në mes dy, e kam po që definitivisht edhe përvojën time, aktivitetet mija, kontributin tim që kam po edhe më kanë kërku
donat e mia, civin time, një herë edhe për nominem, kanë nominu, edhe ka shku në bazë dhe vlerësimit, vlerësimin e ka bani Komision Evropian, edhe prej Kosovës kanë dërgush edhe emna tjerë, po gjithmonë edhe ka qenë ajo që nuk pe dim hala se kush ka më zgjedhë. Qa ditë që jem shku, qa ditë e ku marrë vesh, ka qenë pak e papritshme për mu me të pa drejtën, se nuk kom qenë e përgadit, ne asë nuk e kom di se si po shkanë procedura ato, kur kom e dalë, a qa ka me po, amo ka qenë jashtë zakoni shumë e mirë, shumë eksperiencë e mirë, kështë që... Që shëprite, ose që shëprite rejthe të këtë lajmë, ka që gëzushëm, ka që... Sigurisht jam ndihmë krenore, nuk po dyshoj mas tjerë që ndihmë. Me tregu drejtën, ka qenë shumë e papritshme sepse nuk i kam tregu kërkojnaj, as nuk e kam ditë as vetë, saqë edhe familja nuk kam pas mundësi me arë, sepse kanë ditë, saqë kur dola edhe e murën vesh, ma bëjke babi, që stregoj ishe, edhe se kena mendu që po merë pjesë një farë trajnim ose një diqka. Ka qenë shumë e mirë, për kraje kom pas jashtë zakonisht madhe, lavdata është shumë të mira, edhe në momentin që ato, okej, është ai momenti i parë që nuk e besë, nuk duke diqka interesante, po mas do ditë veshe që definitivisht ke ba diqka edhe nuk tu ka shku pusht mundi qka ke ba dhe i qitash, edhe është një shtytje shumë e madhe, mund dhe me thonë që mi ka hapë dyrë që shumë, në shumë aspekte, edhe jashtë zakonisht shumë jom... mund të më thonë që ndihem falënderuese për këtë titull që më ka njënë. Atëherë thamë se kjo aktivitet, kjo samet është mbajtë në tetor të vitit 2019, vitin e kaluar. Prej atëherë drejt tash, a mundesh më na i radhi disa prej aktiviteteve që i ke mbajtur ose që pritet që ti të mbash në të ardhmen me këtë post? Po, shkak i pandemisë kemi pas pak shumë probleme, mund të më thonë, se zakonisht si federatë, dhe akordohemi, mbajmë një samet ose një konferencë, mund të më thonë një javore, po ajo gjithmonë ka me qenë ajo që e përmbush të në vitin. Edhe qëllimi i konferences gjithmonë ka qenë edhe është për pjesëmarrja e liderve, kryesor të shtetit. Fokusohet një temë të caktuar, me ftohen liderët, e diskutojnë edhe në bazë në atë konferencë del diçka përfundimtare që thonë liderët, ose që merën vesh, ose diskutohet në atonë. Për momentin, ku mbajt vetëm konferencën virtuale, në korek, ama jëmë përgjetash që ku me shku në Bangkok, Tajlandës, si përfaqësuese për një summit, është Global Goals Hegemon, edhe atë tash shkak i pandemisë ka qenë pak problem, se nuk po dihet është ty për vitin e ardhshëm, po besoj që ndoshta vitin e ardhshëm mundësohet me shku edhe me përjetu diçka të re, pse mos me përfaqësu. E Kosovën, pa tjetër. E përmende që mbështetja financiare, ndoshta ju ka stagnu në disa gjona, ndoshta ju ka jo përparësi në disa tjera, po sa ke pas ti mbështetje prej institucione ose prej cilit institucion, mas aksesht ke pas mbështetje për këtë rukëtim të anë? Mund të me thonë që deri tash mbështetje, ma shumë këm pas vetëm për familjes, normal, mbështetje në familjen kryesore, po prej institucioneve diçka ma shumë qëndrore dhe organizatat jo qeveritare, mundë me thonë federata, me bashkëpunim me organizatat tjera, prej qeverisë ose presidencës ose diçka, ende nuk kom pas do një kontakt, ose mundë me thonë që kom pas diçka postashme që më kanë dimu, po jam në kontaktem që tash edhe pak, jam të bërë kërkesën për këtë summitin që kom e mbajtë në Bangkok, në Tajland, po mendoj që tash në normal, jenë këgja do shpenzime. Është ajo mbështetja familjës e krejt e jotja, po prapë dhvynë edhe një shtytje të ditë shpenzimet edhe vendet që jam. Ti i përket komunës tonë, edhe shumë i përket komunës tonë, kemi nevoj halua ma shumë tri me dojnë si përfaqe, si kur puna jote, po a ka bo komuna ndonjë bashkëpunim e ty, ose ndonjë mbështetje financiare, solide, sa do pak që... Gjitha aktivitetet që ka i kumba, dhe më tash për komunën e podujeve, si kumba mënyrë individuale, për mes federatës edhe bashkëpunim me personat caktum. Prej komunës asë njëherë, mundë me thonë, nuk kumba asë dhe më tash një bashkëpunim. Kumba asë një kërkes vitin e kalum për pjesëmarje një konferencë në Selanik të Greqis, normal, komendu si gjitha komunat tjera që ka një pjesë caktume të bugjetit tyne për trit, për përfaqësime tjela për mbështetje financiare, kom ardhë, kom kërku ndim, kanë thonë që nuk mundemi,
se nuk kemi buxhet të tillë. Buxheti i vetëm për studenta është vetëm mbështetja financiare për bursa, diçka tjetër jo. Kum kërku takime ndryshme, po kum pa që nuk është mundësia edhe deri mas 2 muajve a 3 takim, kështu që ka qenë pak eksperiencë, mund të me thonë që jo shumë e kanëshme, po nuk jam dalë, edhe kum vazhdu vetë, kum vazhdu me punën teme, me aktivitetit tjera, me pjesëmarit tjera, edhe jam këtë ku jam. Po, pa tjetër, gjithsesi është veni jam, është kontributi jam, edhe gjithra shka kom fillu këtu, kështu që është ajo e jamja që kom qef me bob. Ok, të flasim pak edhe për konferencën virtuale, që e përmendit që ka ndodhën korek këti vite, po. Nëse nuk gaboj. Si ka shku kjo konferencë, çfarë ishte roli i saj edhe cilat personalitete ishin pjesë e saj? Në këtë konferencë virtuale kanë marrë pjesë 4 shtete, Kosova, Shqipëria, Malezi edhe Serbia. Tema e kësaj konference ka qenë ballafaqimi me të kaluarën edhe sfidat cilat ne po merremi. Edhe përveç këtyre liderëve kryesorë këtyre shteteve, kena marrë pjesë edhe 4 trinj prej secili shtet. Prej Kosovës ka qenë lider Fatmir Sejdiu, ish presidenti. Prej Serbisë ka qenë Natasha Mishic, ish presidente, ka qenë atë udhëheqës e detyrës. Prej Malizisë ka qenë ish presidenti Filip Vujanovic, edhe prej Shqipërisë ka qenë ish presidenti Aleksandar Morsiu. Kështu që kemi pas mundësi me i dëgju prezantimet e tyre, temën normal, gjonat që i kena diskutu, edhe mu ka jep mundësia me jep një pyetje si i ri si përfaqësuese e Kosovës, edhe ju kum drejtu presidentit Vujanovic, sepse ka shku procedura e shortit, se gjithmonë këtë ma ka më bëgët pyetje pse nuk i bëjshë pyetje ish presidencës të Serbisë, po është çështje edhe pak e shortit procedurale që shkon atë. Edhe ka qenë interesante, përvoj shumë e mirë, se ka qenë ajë sikleti, hira e pare dhe, po jive e vetë mja, po drejtosh me njëherë me pyetje një liderit lartë, shumë e mirë, interesante. Pyetjen që po... Ton? Cila ka qenë pyetja ose pyetja ka qenë që kom dashtë e kom kërku a mundemi trijtë e Kosovës edhe trijtë e Malizi mu bashku me formu një rjet, një grup të përbashkët edhe të fillojmë bojmë aktivitetet ndryshme, exchange, shkëmbime, që më jep mundësi trinjeve dhe sidomos a mundemi me u bashku, ju vetëm me të Malizi, po dhe me të vendeve tjera, që sidomos pse ju të mos të shtuat një plus për mbashkimin evropian, ulse treja, si që po shijet në edhim kemi shumë vështirësi, unë si studente, muna me thonë jo vetëm one, po edhe studentat e tjerë që mire me këtu gjona me aktivitete kanë te për vështirësi të mëdhaja. Tash kemi pranimet ndryshme, aplikacione ndryshme pranon, po e vetë mja munges që është, ose që munda me thonë e keqe që në ndalot nuk mundemi me marrë pjesë në gjona tjera, jo vetëm aspekti financiar, po dhe aspekti tjera, procedurale, vizat e këto. Kështu që ka qenë që kjo, pyetja, thelbi kryesor, edhe përgjigjja e tina e ka thonë po vazhdimisht, po mundemi, po ka edhe organizata tjera të ndryshme që miren me këtë shkëmbim studentëve, edhe trinjeve, si Rajko këtu që janë, mundemi me bo me formu një grupë edhe pse ju ta bojmë një titull trinje të bashkuar, trinjë të aktivist, Kosovës e dvendeve ndryshme, edhe të fillojmë diçka të përbashkët, edhe qëllimi me qenë gjithmonë që bashkëpunimi ndërmjetëm, ta është normal dihet të kaljumën e eksperiencat e vjetra që kemi pasë, po na jemi tritë, më me thonë, e ardhëmja e këti venit. Ardhëmja është për para. Po, edhe vazhdimisht duhet me kontribu edhe me bo për tardhme, për me jetë për para. Sigurisht. A mund në i tregosh për fund shkurta edhe planet tua matë afërta? Për momentin, jam të fokusu vetëm në praktikën këto si bashkëpunëtore profesionale për provimin e jurisprudencës, e kam një vetë caktuar për dhënien e këtij provimit.
Po, gjithmonë edhe kam atë pjesën e studimeve tjera, me i vazhdu master ose tjera që shkojnë. Jam pjesë e financimit të ambasadës Francës për bursë, jam të përfundu kursin, edhe po shpesoj që në përfundim, masi ta përfundoj me vazhdu diçka masterin në shtetë frankofan, edhe pse ju, edhe një mundësi njëri një diçka tjetër, përveç se Bangkoku që kam, që të tregova dhe ma herët në Tajland vitin e ardhshëm, diçka tjetër për momentin nuk mundem me thonë se edhe shkaku i pandemis kanë ndështu gjitha, kanë dalë vetëm virtuale, po nuk po është ajo E një farëngjësia të efektit, e po. tjetrës. Kështu që për momentin këto jam edhe jam të Sigurisht, na fokusu. po falendrojna shumë për prezencën tonë nësot në program të mëngjesit, na e ke begatu emisionin e mëngjesit me gjithë këtë motiv për trinë, kisha me thonë që dëshirojmë i ndje kontrat e tyne, pa tjetër që ndoshta ka rrugë të vështira, po ka me pas gjithqysh një rrugdalje për me ndje kontrën edhe me arritë suksesin. Faleminderit shumë edhe për juve, kënaqësia ishte imja. Definitivisht jam ndjesin shpitale, është hera e parë që vi një emision tillë në komunën tonë. Edhe diçi shumë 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 mirë, shumë faleminderit. Edhe ju kisha dashur të më thonë edhe juve urime për ambientet për këtu, është vend shumë i bukur. Faleminderit. Edhe për të rinjt një mesazh, të lutna mos u dëshpërani, vazhdani gjithmonë qëllimin. Në momentin që keni qëllime mirë, gjithmonë ka me qeni sukses shumë, kështu që asnjëherë mos u ndalni. Faleminderit shumë edhe një herë të urojmë shumë sukses edhe Faleminderit sigurisht shumë kemi për më juve. takuar pas. Patjetër, faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda në studio, ndërsa tani më do të vazhdojmë rrjedhën e programit mëngjesit me një pikë muzikore për të rikthyer sërish bashkë.